Falimderit e nderuara nën kryetare e kuvendit, nderuara zëvendës kryeministre, të nderuar ministrat, kabineti qeveritar, kolegë deputet, media, të dashur qytetarë. Më 23 prill të vitit që kemi lënë pas u mbajtën zgjedhjet e jashtëzakonshme në komunat me shumicë serbe, Mitrovice, Veriut, Zubin Potok, Zveçan dhe Leposavić. Këtyre zgjedhjeve i parapriu dorëheqja e kryetarëve paraprak me urdhër të Vučićit me qëllim destabilizimin e situatës në Kosovë. Një vit pas, më 21 prill të këtij viti, në këto katër komuna u mbajtën zgjedhjet për shkarkim të kryetarëve aktual, të dalur nga procesi zgjedhor i një viti më parë. Këtyre zgjedhjeve i parapriu kërkesa e vazhdueshme e SBA-s, BE-s dhe Quintit, me arsyen se kryetarëve të zgjedhur i mungonte legjitimiteti si pasojë e pjesëmarrjes së ulët të qytetarëve në këtë proces zgjedhor. Të vërtetëshëm që arsyeja pse qytetarët serb që jetojnë në katër komunat veriore të Kosovës nuk ishin përgjigjur pozitivisht këtij procesi zgjedhor, sepse ishin nën kërcënime dhe shantazhe që ju vinin nga Beogradi zyrtar, si institucione e kemi potencuar vazhdimisht kërkesën për ndryshim të qasjes së BE-s Karshi Serbis, sepse njëjtë si kurse ne, edhe ata e dinin që asë një proces i ri zgjedhor nuk do të funksiononte, sepse kishim të bënim me të njëjtin Vučić dhe me të njëjtat thirrje për bojkot. Rezultatet e votimit të 21 prillit treguan që nuk ka vullnet për t'i shkarkuar kryetarët aktual, sepse kishte thirrje për bojkot të këtyre zgjedhjeve, pikrisht nga Vučići. Kërcënimet dhe trysnitë e tij ndaj qytetarëve serb që jetojnë në veri u përsëritën edhe kësaj here, sepse ai dinte që nuk e kishte 50% e nevojshëm për t'i realizuar qëllimet e veta. Në këto 3 vite qeverisje, institucionet tona e kanë bërë maksimumin për të luftuar krimin dhe kontrabandën dhe për të forcuar sundimin e ligjit. Nuk ka pasur ndonjëherë më shumë shtrirje të sovranitetit në veri, prezencë të policisë së Kosovës atje dhe luftim e shkatrim të bandave kriminale të Vučićit. Prandaj edhe nuk ka pasur zgjedhje në favor të Vučićit këtë diel, sepse nuk ka pasur nëpërmjet kujt t'i shantazhojë kërcënoj qytetarët e thjeshtë që jetojnë në këto katër komuna me shumicë serbe. Të nderuar kolegë deputet, në qershorin e vitit që kemi lënë pas, BE-ja i vendosi padrejtësisht masa Republikës Kosovës. Këtë veprim, ata e morën me arsyetimin se nuk mund të përballonin pa qëndrueshmëri, tensione dhe dhunë në veri. Ne si qeveri dhe si pozitë reaguam për padrejtësinë që po i bëhej vendit tonë. U akuzuam nga ju si opozit pa funcësht. Na dilni në krah miqë të ndërkombëtar, se cili nga ta nga pozicionet e tyre, ndërsa ju si opozit bëheshit bashkë për të gritur gishtin drejt nesh. Miqë tonë, ata që besoni në padrejtësinë ndaj nesh, dhe që ja mund të thoni ta përfundoj fjalën. Bëheshin bashkë në thirrje të tyre drejt BE-s për heqjen e këtyre masave, ndërsa opozita në Kosovë na akuzonte për qenurit të paaft që të menaxhonim një situatë të tillë. Ndërkohë pikrisht sepse kemi ditur si të menaxhojmë situatën, jemi fare pranë vendimit për largimin e këtyre masave të pendosura padrejtisht ndaj Kosovës 11 muaj më parë. Pra u deshën edhe 11 muaj të tjerë për ta kuptuar jo dhe BE-ja që problemi nuk është në Kosovë, por në Serbi, që bojkoti nuk vjen nga Kosova, por nga Vučići, dhe se proceset nuk blokohen nga shtetet demokratike si kurse është Kosova, por nga ato autokratike si kurse është Serbia. Rezultati zgjedhjeve të kësaj të diele në katër komunat në veri shënon zbatimin në plotni të marrëveshjes së Bratislavës nga ana e Kosovës. Rrjedhimisht do të thotë largim të masave ndaj Kosovës. Mundësimi i shkarkimit të kryetarëve aktual dhe mbajtja e zgjedhjeve për shkarkim ishin kriter kyç për largimin e masave, andaj presim nga Bashkimi Evropian.